Historia një gruaje e cila nuk di kujt i besoj. Sekreti një bashkëshorti. Dëshira e një vëllai. Një udhëtim zemre. Një dramë njerëzore që të mbërthen para ekranit. Sa larg do të shkonit për të gjetur të vërtetën. Me disa nga aktorët e Ezel. Fundi, nga Hëna në të Premte, ora 20:05. Fundi mundësohet nga Credins Bank.